Adhe, në vazhdim të dashur teleshikues, juftoj të ndjekim kronikën mbi meshën katolike që u mbajt këtu në Toronto nga Don Mariani me rastin e Krishtlindjes. Dashur vëllezër dhe motra, besimtarë të dashur. Jemi bashkuar sot për të premtuar Krishtlindjen. Kjo do të thotë për të falënderuar për dhuratën e jetës. Po, vërtet, ne sot kremtojmë ditëlindjen tonë, sepse, me anë të pagëzimit, ne kemi fillu një jetë të re, jetën me Krishtin, edhe këta e përkujtojnë gjithmonë ditën e kshnellave, kur Krishti është bënë njeri dhe ka ardhur në tokë tek ne. Prandaj, të gëzohemi, sepse festojmë mishrimin, kremtojmë një fakt të vetëm, se fjala e Zotit, vetja e dy tyjnore, u bën njeri. Zoti erdhi në mesin tonë. Krishtlindjet janë fest e gjithësisë, sepse, si thotë shenjti i shpallë, gjithçka jeton për Krishtin. Njeriu, toka, natyra dhe gjithësia. Gjatë festës së kshnevave, i dëgjojmë tri porosi. Porosia e parë është të bëhemi edhe ne solidar me të gjithë ata që huajnë, sikur se Zoti u bën solidar me ne. Zoti, duke e parë vuajtjen tonë, duke e parë se njeriu është larguar nga Zoti për arsye të mëkatit, u dënjua ta marrë natyrën tonë njerëzore, të bëhet në gjithçka i njëjtë me ne njerëzit përpas në mëkat, edhe kështu u sot solidarizuar me ne. Arsyeja është që të na ndihmoj që ne prap t'i rikthehemi Zotit dhe kështu na bisoj në bërë bitë Zotit. Andaj, duke medituar mbi këtë fakt dhe mbi këtë mister të Krishtlindjeve, vëllezër e motra, ne nuk mund t'i mbyllim sytë ndaj nevojave të njerëzimit, ndaj nevojave të afërm vetarë. Prandaj edhe thirrja e parë është që t'jemi solidarë, që t'ja shtrim dorën vllaut, motrës, njeriut që ka nevojë për ne. Porosia e dytë e Krishtlindjeve na përqendron vëmendjen tek nëna dhe i biri. Një nënë e veçantë në historinë e njerëzimit, Zoja bekuar, dhe një biri veçantë Jezu Krishti, të cilët edhe pse janë unik në historinë tonë, prapë banë model për të gjithë njerëzit e kësaj bote. Zoja bekuar bëhet model i të gjitha nënave, i të gjitha grave që të përkujdesen për jetën e re, për fëmijët. Ne e dim se jetojmë me një shekull të zi, kur gjithçka është duke shkuar në shkatrim të familjes dhe gjithçka punon për të shkatruar jetën. Për këtë arsye, Zoja bekuar si model i dashurisë ndaj Zotit, le të jetë edhe model i nanave tona, që sikur dikur në kohënat e vështira, ashtu dhe sot, në këto komoditete, të dinë ta pranojnë jetën e re, dinë ta ngjizin fëmijën krahror, edhe t'i gëzojnë dhuratës më të madhe që mund t'i dhurojë Zoti,
dhe dim për kujdesën rreth edukimit të fëmijëve. Po ashtu, Jezu Krishti është model i gjithë fëmijëve, që ata të dinë të qëndrojnë në dashuri ndaj prindërve, dinë të nderojnë ata, sikur i nderoi vetë Jezu Krishti. Dhe porosia e tretë e krishtlindjeve është të bëhemi njerëz të vullnetit të mirë. Kur lindi Krishti në Betlehem, engjëjt i lajmëruan botës duke kënduar nga qielli: lavdi i qoftë hyjt në lartësitë qiellore dhe paqe njerëzve vullnet të mirë mbi tokë. Është shumë e rëndësishme të theksojmë vullnet të mirë. Të jemi njerëz vullnet të mirë do të thotë të jemi bijë të Zotit, sepse Zoti ka pas një synim, si e dëgjum edhe në predikimin e meshes mesnatës, me ne. Synimi i ti është që ne të jemi të lirë, që ne të jemi të lumtur, që ne të kemi dinitetin e fëmijëve të Zotit. Prandaj, kjo është vullneti i mirë dhe vullneti i shenjtë për cilin ka ardhë Jezu Krishti në këtë botë. Në me një vullnet e tillë, vëllezër e motra, ne duhet të qasemi jetës edhe t'i ofrohemi çdo njeriu në këtë botë. Kemi vullnet të mirë, do të thotë të jemi të krishterë të mirë. Ky segment u mundësua pjesërisht nga Sunny Shores Travel. Për bileta ajrore drejt vendlindjes dhe çdo drejtim tjetër, telefononi Sami Ademin